Jeve nga teritori shqiptar të emigrantëve të cilët pasi festuan kthehen në vendin ku jetojnë dhe punojnë. Lorena Kodra do të na bëjë një pasqyrim të situatës. Lorena, të përshëndes. Nisita të përshëndes, ne ndodhemi në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, ku nga shifrat që kanë dhënë policia kufitare gjatë këtyre ditëve u vu re një numër i lartë i shtetasve shqiptar që zgjodhën të kalonin festën e Pashkës në vendlindjen e tyre. Pavarësisht të fluksit, fatmirësisht nuk janë shënuar rradha apo pritje të gjata të qytetarëve në këtë pikë kalimi, të cilët zgjodhën të kalojnë me mjetet e tyre apo edhe me autobus. Kjo edhe për shkak se pala shqiptare ka punuar gjatë gjithkohë me sportele maksimale për të bërë të mundur kalimin e shtetasve shqiptar pa pritje të zgjatura. Ndërkohë, pas mbarimit të festës së Pashkës, shumë shqiptar kanë zgjedhur të largohen drejt vendit ku punojnë dhe jetojnë prej vitesh, por sipas shifrave të fundit, gjatë 24 orëve të fundit, numërohen rreth 1700 dalje të shqiptarëve, ndërkohë që numër më i lartë pritet edhe në ditët në vijim për shkak se një pjesë e tyre kanë zgjedhur të zgjasin pushime në vendlindje. Ndërkohë, sipas shifrave, vjet re një numër i ulët në hyrje të Shqipërisë. Nga kjo pikë gjatë 24 orëve të fundit kanë hyrë rreth 1200 shtetas shqiptar. Kjo edhe për shkak se numri më i lartë ka qenë pikërisht në festën e Pashkës, ku shqiptarët zgjodhën të kalonin disa ditë pushimi me familjarët e tyre. Aktualisht, në fakt që ne po flasim, nuk është se ka radhë të gjata automjetësh, puna po vjen normalisht, ndërkohë që sportelet po presin shqiptar që po largohen drejt shtetit të qinj me një shërbim sa më të shpejt, ashtu siç mund të shihet edhe nga pamjet Nisida, kjo është pamja aktuale në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, ashtu sikurse e thash, ka disa mjete që po presin në radhë, por nuk janë në radhë të zgjatura, ashtu sikurse edhe ne jemi mësuar që t'i shohim në këto ditë, sidomos në raste festash, pra kjo do të thotë edhe që numri në fakt si vjet i shtetasve shqiptar që kanë zgjedhur të kalojnë festat pikërisht në shtetin e Shqipërisë ka qenë më i ulët në krahasim edhe me vitet e tjera. E kuptoj. Kjo është edhe gjithë pasqyrimi i në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës. Po. Faleminderit Lorena për informacion.